Socialistët duhet të pranojnë se i takon mazhorancës së djathtë që të ketë shumicën numerike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Partia Demokratike ka reaguar edhe një herë për këtë çështje nëpërmjet zëdhënësit të grupit kuvendor, i cili thotë se demokratët gjatë 8 viteve në opozitë e kanë pranuar shumicën e Partisë Socialiste në institucionin që mbikëqyre curinë e zgjedhjeve. Partia Socialiste ka pasur mazhorancën gjatë 8 viteve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, gjatë kohës që ajo ishte në mazhorancë si forcë politike në vend. Pikrisht, kjo ka qenë dhe fryma e të gjitha marrëveshjeve që kanë zotëruar ndërmjet dy forcave politike edhe në të shkuarën, dhe të gjithë forcat politike, aq më tepër dhe Partia Socialiste sot në opozit, duhet të respektojë ruajtjen e ekuilibrave politik. Pikrisht në këtë sens, unë jam i bindur që edhe Këshilli i Lartë i Drejtësisë, në respekt të procedurave, por në respekt edhe të parimit të ruajtjes së ekuilibrave politik të vendosura tashmë në mazhorancën parlamentare në Shqipëri, do të votojë një nga propozimet e paraqitura nga Partia Demokratike. Konfigurimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duket se është molla e sherrit e radhës mes demokratëve në pushtet dhe socialistëve në opozitë. Më 14 prill ka përfunduar mandati i tre antarëve të KQZ-s, ish kryetarit Ilirian Celibashi i përzgjedhur nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë me propozim të socialistëve dhe dy antarëve Tomor Mala i propozuar nga socialistët e Pandeli Varfi i propozuar nga partitë e vogla të majta. Socialistët pretendojnë që të tre vendet bosh duhet të zëvendësohen nga emra të propozuar nga të majtët, çka bashkë me antaren Dëshira Subashi do të sillte një shumicë të majtë numerike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.